Se i kanë vra mas 6 vjetë është i gjetur. Do të thëmë 6 vjet pasi Po, po s'kem ditë që o, a i kem gjallë a Ku, ku e dekun. keni gjetur pastaj? Ku është gjetur trupi i tij? Batajnicë. Po, në qafë, Shka me po që është me që po them. Ku, do me thënë, ku ka qenë, kur në momentin kur e keni marrë vesh që është i zhdukur, a ka qenë? Kryqi Kuq ka kallëzue. Po, s'ti janë gjetë, na kanë lajmëru atëherë. I kem vorrost. Me gjithë babë të vetë. Me Do me thënë, ju përveç djalit e keni të Edhe burrin, djalin e burrin dytë. Që tu ka dalim në Shqipni, ne e kanë marrë. Do me thënë, ju keni qenë në momentin Në traktor. Bashkë, gjithë, po, por pastaj ju kanë ndarë. Po, po, gjithë na kanë ndarë prej traktorit. Dhe pastaj ju me kënd mbetët në traktor? Na e kum pas edhe djalin tjetër, të vogël, 16 vjetë i ka gratër. Do me thënë, ju vazhduat rrugën vetëm ju po, të pastaj? Po, po, na me fëmijë me plot mushë. E për burrin, a keni informacione, do me thënë, a Po, është gjetur edhe? Po, prej herit janë dalë ty. Të njëjtën ditë e keni marrë? Të njëjtën. A ishte tronditje shumë e madhe të merrni vesh dy lajme të kobshme për një ditë? Mendoj për mirë, mërzit është jo për keq, po, shka me po. Qashtu veç këtë Pastaj ju e vazhduat jetën vetëm me djalin e vogël, apo jo? Apo keni edhe fëmijë të Po, jo, i pata edhe dy tjerë, po nuk janë konë me neve, njoni o konë në luftë në Shqipni, edhe i plagu më konë edhe kë, edhe tjetri në Shqipni, se o konë ka banon Gjakovë, o dalë para neve. Të vaj qikat i kum pas, me vetë. Do me thënë ju çdo vit mbledheni këtu, por çka ju përkujton ky mbledhim? Data se jemi konë me ta, që datë 27, ku jemi dalë, sikur sot njajtë për neve, edhe të këte destin për neve njajtë, mërzia nuk na heket, pa të keqe tjerëve s'dim as kësim as. A mendoni se nuk po flasim vetëm për qeverinë, por gjithë akterët e shtetit kanë bërë mjaftueshëm, sidomos për të pagjeturit? Po, kanë këqyrë boll, po, shka me bo. A i shka s'ne ka marrë për i të mirë, veç. Do me thënë djali në moshë të re? Po. Gjithë babë kanë nalë, babën s'ka desht me nalë, po puna djalit ka majtë edhe baba. Ju ka thonë ma se natë këto e më ka rrë edhe une. Ka majtë edhe vetë puna djalit. Do me thënë, babai me vetë dëshirë ka Po, është flijuar për po, birin. për djalin, po. Ma se ka nalë, ka thonë për rrë edhe une këto. Ma se nalë këto. Dhe pastaj ju gjatë këtyre 6 viteve, a kishte spekulime se mund të jenë Po, gjallë? po, po, plet ka pas, plet ka pas, që majdi që ka shpare, ne ju kallzojmë ku janë, dikush të janë gjallë, dikush jes janë, po plet ka pas. Plet. Zakonisht në biseda të ndryshme me, sidomos me familjarë të të pagjeturve, ende ka familjarë të cilët mbahen me shpresë nga personat, themi edhe nga nacionaliteti serb. Po juve nga ju vinin këto informacione se mund të jenë gjallë, mund të jenë aty, a ishin? Nga fqinjet, nga të këtuit, nga personat këtuit, matrapaza. Do me thënë, Që fqinjet dojshin për me përfitu. Shqiptara. Po, shqiptar, shqiptar. Shqiptar, Që donin vetëm të përfitonin. po. Dhe ju si vepruat? Në asgjo, asgjo, sënë. Do me thënë vetëm shikoni rrugët ligjore Po, po, dhe po, po, shtetërore po. që të gjindën. Po, po.